është fat që Kosova ka një opozit aktive, kjo është mirë edhe për koalicionin qeveritar, opozit më shumë zhurmshme se sa aktive, më shumë reaguese se sa alternativ, dhe unë ju them nga përvoja ime opozitare, sa më zhurmshëm dhe reagues do jeni, po aq më larg pushtetit do jeni, dhe sa nuk prezentoni alternativë. Nuk më them që se kumë përvu, por kumë prezentu alternativë, kumë fitu. Pra ndaj këshila ime sët e para për ju është kja. Dhe nuk o vetëm përvoja ime, por është përvoja gjitha opozitave. Unë e di se edhe për dhe këtë dëshirojnë që me vazhdu ju kështu, po si do që tjenë interes shtetit të ju me ndryshu. Ndërsa në të njëtën ko, ju sinoni të cenoni, apo sulmoni, edhe sektorin privat të investimeve. Në këtë moment, ku kemi arritur të nënshkruajmë edhe marrëveshjen për Brezovicën, që do të jenë investime deri në 410 milion euro investitor ndërkombëtar. Mund të imagjinoni ju nëse ndodhin sulme ndaj investitorëve ndërkombëtar të instaluar në Kosovë, cila do jetë pamja e Kosovës apo mesazhi i Kosovës për ardhjen e investitorëve ndërkombëtar në Republikën e Kosovës.